së nga bashkon sonte emisioni arkive në programin festiv të vitit të ri 2020. Urime e gëzuar gjithat mirat për ju. Vajzë e re. Po dhe tash, veçëri një e vonë. Shumë vite kanë kalu, zani për fatë ende nuk ka pësu ndryshimit mojë. O shpi, sa të du. Për para u dok pak ma bukur, e tash ma bukur po këndër, më rëmë e men. Nuk këmë interesen që që është bës të interesen? Qëtë si i tash? Ej hanë, shumë shtrejt tash, a bon ma poshtë këtë mu ka gjuhë. Pisi e thirë, hup! O shumë se vane, do të bëjmë në sante. Jo, për me... E ka shumë dojë kështë në tokë? Po. Mbi 20 viteve për ndëgjej për jetë përra. Vakti e hakashtë. Pse mon këtë zemër të ndrydhë. Ju përmendë këngëtarë, jo zëri, jo bukuria, unë e kështë shëgishtin, të isha... Asë një.